Një minut. Ti them. I thua shpetritit që jam unë? Të lutem Ilir. Ma tha të lajmëroj kur të vish. Apo ja del do të morë, me më këqyrë një vetëm gjithë këtë vënd. Mos më qallin mua. Ty të pas ka marrë mali për kushën, Zef. Apo për ato qipsat dhurat. Je garip ti atë mirë. Se ke Paulinin që të rinë bikry. Meri këto i ke dhurat nga unë. Luaj edhe pak deri sa të vinini. E ka prerë biletën. Pun ditësh është këtu. Atëherë fillon dhe tamam loja. Ma, më rinde shumë këtu, po mërzita. Shpirti, ja edhe pak. Çfarë do bëjnë këtu? Zemra ime. Po ne këtu jemi në shtëpinë e Zotit. Çdo dëshirë dhe mendim që ke, ai ta dëgjon. Dora Bloks. Zemër. Për pak sa të ikja. Alo, jam në kish. Jam në kish. Dhe po mendoja, nëse më merë në telefon, tani çdo gjë do të shkojë mirë, se jemi në mbrojtjen e Zotit. Kur ti më morë në telefon? Ha, mos bëj shaka tani se e kam seriozisht. Ma? Edhe pak shpirt, ja. Jam me Martin, po nuk do fare që të rinë kish, po të dërgoj një fotografi. Shpirt, kam shumë frikë për ty. Ha, jo, jo. Zotit, nuk ja kam frikën, a i sa ta kam frikën ty. Oke. Okay. Të puth. Ča. Ke nevoj për uj? Digjë birë, kush mi ka sill të lule? Erdi ajo vajza jote me një makinë, i la dhe iku. Do uj? Na mërë këtë dhe ikë, lutëm lërëm të ribat me djalin. O birë, ku vjetë nana të shoti, o birë. Më shpirti, mamë. Këtë që me parë, o birë. Të të qaj ty që i ike. Apo të të motër gjallë që nuk është në terezi, birë. Ja prapë sot nga gënyrë. Si t'ja bëj, o birë, si t'ja bëj. Ku ka bëve zëmër, ku ka bëve mami, ku. Shtë me metesë në shpirë. Më thua, shtë me metesë në shpirë. Nuk më thot që është shpirt. Nuk e kam në shpirt, shpirt. Më ikën, më ikën një të modë dhe të pra ime. Ti shë ti të më mbroj një shpirt. O birë, o birë i mamit, o birë, o birë i mamit, o birë. Rob, vlaj.
Do jetë ajo atje në majën, se vetëm ajo është. Gjona, prej do të pak? Ik, vla, ik. Është në rarë punë, moj. Po jasë në gjitë. Dëra në gjitë, po ajde. O, Tesa, mos e sa shpejt. Ja, rob, 20.000 lekë shkon karburantin ditë këtu. Po këta ku t'i ruen, shërin ka shlarkë? Jes vet i ruen, aqë shumë sa kanë vjetë këta. Se qa dreqin duham në këtu, se kuptoju. Marë mën të tua. Po e co gëtë se përshkojmë për partis, përshkojmë për halë. Po tani? Ku e ka dorizën kjo? Po, lemra të qunin që të ftojë. Ja t'i shkruj një Instagram, të si ja kam numri. As numri nuk ja ke. A, se mos harosh, emrin e kam Roberta. A? Hajde, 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 hajde. Kush është kë? Po jo fun. Mirë. Gjes. Ku shem këta? Ku di unë, njëra parë që isha. Na ka thua Joani. Joani? Uh-huh. Okej, okay. Ja ti trat. Joan! Po kjo kush ishte? Nuk i njo fare, tash njo vetëm Joanin. Po, që nuk di asë emrin. Pse si a the? Po në fillim bëra shaka, edhe ashtu ngeli. Nuk dua ta shokoj sot. Nejse, kur ta takosh dhe kuptosh se s'ka shumë rëndësi e vërteta. Mirë, Roberta. Po? Okej, pra edhe një herë. Na ka thua Joani. Pra, a mund t'i thuash që është të ti Roberta duke e pritur poshtë? Roberta. Aha. Okay. Dëgjo, a mund të presim këtu se kam dhe këto në dorë, vafëll me çokoladë, na u shkrinë aty për jashta. Nuk e ke idenë se si janë. Joan! Po në në do t'ja. Ti punon këtu? A, jo, unë jam shoqja e Kristelës. I ndihmoj pak tani nga që është Covidi dhe nuk vjen dot pastrusja. Prandaj. Kush është Kristela? Para para. Hup hup. Joan, po ku je mor burrë se më letë kisha marrë vizën angleze? Roberta! No way! E di, jam më bukur live. Qa bën ti? Si je? Unë i që po gatua, ja. Ti qa bën këtu? Gata me shoqen ti me Sarën për partin. A partin? Partin, po. Nga të shkojmë, këtej apo këtej? Këtej? Këtej. Si jeni?
s'ka gjithë më fuqoni. Vërënsa për në burë. Roberta, edhe... Sara. A, po, edhe Sara. O, Johan. Po? Qëne që ne ke majtë sekret këto... shoqet? Ty, po në fakt. Tha që sonë të kemi parti. Ju jeni shoqe, shoqa... Po... Apo, qëfarë? Në fakt, Franz, dhe... O ditit më njërë në Instagram e të... Like unë, like a i, komentu unë, koment a i, këshu disa mesajë, disa mesajë. Dhe ja këshu kryon të shëqërit në ditë të sotme. Këto janë sa për tuon bëllësuar pak. Këto së të kur zduket shumë si atmosferë party. Bojkene. Sara, Roberta. Bok, ka një kesh kuptim se unë sësej thash tamam, tamam për party. Thej që do më blidhe me kesh pia që një gjajës. Po. Në faktu më vdes të arbojmë. Edhe unë me zi pres të arbonë. Pikërisht. Këtu, se kur s'ka parti, mos si mi marrë gjëvesh gabim? Ka parti. Po, ka pra parti! Pas drejtet e pishinë. Êshtë festin time, por super fest. E shikon që nuk e lezova si mësën gabim. Përdet. Një DJ arrove. Aja, DJ. Aja, DJ. A kemi super tripin, Roberta. Pa, pa, pa. Kemi parti? Po. Si është të nëtë? Kristila, kemi parti. Parti? Kur shë këndose? Unë. Fundi e për që filmim leta për jo. Goca do flenë të dhoma ime. Jo, am prap ti. Oke, shumë mirë, mund të i lini valigjet sipër edhe takojmë i më vonë. Oke, pra shumë falinderi, qao. Pafshim. Pafshim. Me ropë shpjes ma prisë në fare menja që do vijë, je e papame! Më falti sa jove një parti për këto? Po, pëse që ka? Më të kishe pyetur dhe mua për shumbu. Më zhvet Amerja dhe mami në telefon. Ja me dashua jo të harove. Që mi e bërë si mami, Kris. Sa dhoma ka këtu? A nuk i kam numru, po ajo aty është e bojkenit. Po Petriti këtu fle? Po. Për momentin dhe kjo dhoma këtu, po nga që ka prish shpinë e vetë, kupton dhe pa bën një super kështia. A, do më thënë nuk është këtu si shte më për para? A, jo, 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 ka ngesë ma jemi, po nga që u blokun fluturimet, kupton edhe... O, qa fati pas ka gjagje Petriti. Fati pa pam pra! Hajde, hajde, hajde. A, prit! Taraaaam! E, që banë mu? Ri. Para kalova. Prit. E, që banë? Kemi dy njerës nga rruga këtu pojken. Edhe ti e ka që qëtë? Ku e dim nëse kush janë ato? Ose se qa duan? Do t'jen këshu goca me mundësit vogle, po me andrat maja. Ose mund t'je mashtruse, hajdute. Apo nuk e një Joani si është në të sektorë. Që shkon e mbret gjithë skorat e Tiranës. Ako ma s'kam futur këmbët mirë, Kristila. As unë as këta. Edhe ti po e nëzin që i tani. Mosu shetëso se i zbërtheun ata, okej? Po shantje. Që të coj boj këni? Mos ndoshta endi i bindë pak më mirë? Se ty s'të merë seriosisht e i. Ja, unë flejk të i. E shikon sa pak vëndëzë. Në thesh që do kishte super party, unë përpërsja në një shpit në bushu këshu plot me njerës. Se di. Po prapo, për këto loj feste, ndë një aktu unë. Se ke i denë sa mu lutë nëna që të shkërën patos. Ose e flej dhe këte ju më po të duesh. Patos, e? Aha. Wow. Nuk je fare burë, Joan. Pse? Si pse?
Më falë, e diti që ishim ka fjetë një javë në kamion frigoriferit për Londër. Vërtet? Minus 20 gradë në to. Pa. Apo si ishte kamion e plot me kokadera, shivin të kokaderi këtu. Ej, pa mirë që s'vdish. Borë pra, borë ta mamë. Unë mendoj që është më mirë që unë të flenë dysheme edhe ju goca të flini sipër. Me vërtet? Po. Faleminderit, Sara. Ky është burrë. Po i këtë marca i organi, okej? Okej, faleminderit. Ciao. Ciao. Albania nuk i ku me avion. O te sa pse e gënjen. Ja morëm krevatin. Çfarë si ka tani? Ka rëndësi për mua, ta di pse dreshin më solle këtu. Ti këta nuk i njefe dhe dukshëm e Joani nuk e fare lidhje, Roberta. Pse jemi këtu? Ka mundësi ta e lëshosh atë valiqës e po dirë si të kotë. Jo, se nuk jam e sigur në qofse dua tri apo tiki. Sara zemër pse bën panik kotë. Mua një ftesë dhe erdha për qefë. Thjesht jam kurioze të di se si festojnë këta tipa. Dëgjo, e nisim festën, e shojmë se si vazhdon, dhe në qofë se nuk na pëlqen, marim atë shokun telefon dhe vjen direkt. Mirë? E di që e vjeva pak. Po se di, që kur kam ikur në ndër, sigur nuk ndje me njësaj. Po Kristelo? Kemi ishë 15 vjeç bashkë burë. Jemi rritë, kemi ndryshu. Funde lakësia ka për të vetën. Ka rrathë që e arroj. Vetëm kur mere jo në telefon dhe më kujton që kam dashur. Pse nuk e thua? Nuk është ashtu vëllai. Shpisim e vdesim për atë. Motrat po ashtu. Pasaj, kujdiret në fjallë Kristelës. Po më më bëja fak kryer. Si? Ta për zë? Gjo këtu, ty në të ata njërën si nuk ti në bajnë. Kështu që duhet i avdhjesës që të të lërë tjetërit. Se ti se bëj do, do dilja shumë i keqë. Po ti sa bëj bërë? I ftove ato dyja vetëm se të ngellën sytë ajo e vogla. Sara. Pikërisht. Gjo këtu, sot bësit të të ndi i zemra. Kristela do lëndohet pak edhe do shpërthejnë një moment edhe pasaj do vim vete. Fundja dhe asaj do i bëjnë ndërë. Pse di, u mendoj që njerëzit duhet rrima ata që i meritojnë. Drejtë ka. Shumë rosh, dhaj. Dhe kemë vazhdojmë njërën. Ja, sa të më rritë të cigarën. Për i të ati. Që të ndishtë e zemër? Si që për në ati? Kemi shpirti.
Harapt. Kemi Johan. Qëtëso, qëtëso, që pëndi këtu? Ta të të mërë të një zërë një. Qëtëso, pra? Kërë në komëtë. Si komëtë. Kuriositeti. Ja. Me këtë dukesh më seksi. Tante, mami të Bojkenit. Po ti që kërkon këtu? Është tëra parë që vini një vilë të këtilë. Doja të zhbjë e loja dhe të shofë se si është jetosh ku ke shumë lekë. Kupton, besoj. Kam të të pyes? Sa kushton kjo qanta? Me siguri... Sa roga vjetore e mamave tona. Më falë në qëfë se të ofendova? Jo, jo, s'ka gjë. Mami im ka qënë dadë e Kristelës. Tani im banë shtëpin. E shikon që nuk ta thash kot. Ne të dyja jemi kaq jashtë kësaj bote. Sa s'besoj se do t'jemi brënda ndonjëherë. Kështu që... Shfrytëzoj e rasin të ndrosh. Kur nuk na shef njeri. Ty të pëlqen Joani? Më pëlqen. Më pëlqen, po ajs... S'ma varë mua. Ines! Ma lërë mua ndorë. Ndërko... Le tjetë kjo fillimi miqësisë tonë të re. Okej? Tripi, tripi, ma ke di, ma ke di. Ma ke di, tripin. Tripin, ma ke di, ma ke di. Ej, si duket? Perfekte. Ma ke di, tripin. Ti nga do flesh? Ande nga ty, pa dyshim. Nga ishe ti? Poshtë. Margjë gjithë baterina i Google Mapi. Ej, kam një surpriz për ju dyja unë.
Okej, okay, kisha për vete, po duke qenë se jeni edhe ju këtu, po i kita marë. Tripin ma ke di, ma ke di, ma ke di tripin. Joani, mendon vërtet që ka një shans me ty, sot. Mirë që s'di emrin, po mos duhet pak të në të thua që ke 3 vjetë që e në lidhja? Nuk do t'i japim shumë informacione. Mjafton që anëzirim në Instagram. Hapi robot. Qa keti? Asgjë. Ti është kam harruar karikusin dhe këtu dyshoj që ka një telefon kinez, ja djef sharracën. Koca, koca, koca. Pse sulli një poshtë ju? Ju s'keni armën në ndonë? Tani do zbrisnim. Jo, ani shkret. Ja pas keni thua andrat mes. Nuk kishte vëndu të regua kavalier. Shpresosha shumë që një dit dikush do vite për Jani. Po zakonisht vim për lekte bojken. Ose për lekte shokve të vetë. Kjo, Sara, nuk e pas ka shumë e që festën, e? Ti je fix për bojkenin, super. Kështu si trup po them, vetëm se keni gjithë ditën e gabume. Si thoni si kur t'lam një ditë jetë kur t'jena pa gratë, e? Sara, Franci. Franci. Është Franci mi, që unë ja ti deputeti që i doli i videomontajë me atë specialisten. Mm. Bravo, babi. Si jam unë që e shpëton gjithmonë bythën, e? Mbaj mend, një herë kam pas bërë një treshje në Bangkok me dy tajlandeze. Dy minimum të ishin si puna jote. Vetë se qaj ujesh, të ljefsha gocat e blogut. Edhe përsa i mora, $200 për të dyja gjithë natën. Po ju, goca, keni qmim pakete, apo jeni veç e veç? Qa pëndodhë këtu? Okej, kemi ko për të njotë, këto do jena. A, kësaj këtu ljani dhe bakshish, se do t'kafshoj. Sa bukur, dolem edhe kurva tani Tesa. Tesa? Te këty vetëm Sara që e tha nga Inati, sikur nuk e kuptove. Varja se unë do ikje. Dgjoj se e them bojkënit po duash, ë, nuk është se e kam frikën Francit. Do ikësh prej këtimi? Jo, Sara, do ikësh vërtet? Një vetëm një arsye që unë mos ikje dhe do rrim. Po i paragjykon akoma pa futur këmbët. Kë po paragjykoj? Këtë çunin e deputetit që na trajtoi si prostituta apo atë gruan e zotit shtëpisë që na pasi kur po dilim nga pylli? Mos flasim pastaj për super partin që u krijua aty për aty. Po ne kemi Joanin si rrushmi si sa i mirë që është. Kjo është surpriza për ju, jam brownies. I kam bërë vet. Shiko edhe gatuan. Kush e di si janë? Janë me barë. Flisi për më mirë Joan se unë do iki. Okej. Okay. Ço do ikësh? Ti s'ke makinë. Plus tu jenë majtë kodrës. Okej, okay, pra. Ditë është, do gjej dhe unë dikë është të marri. E, do iki më vërte kjo? Do lutem ktheu se kam shumë nevoj për ty. Nevoj? Po ti ka ardhur për qef, këtu e për hallë. Po kam nevoj të kem këtu në rast se ndodh diçka. Pija po ku di unë. Nuk jem as bince, sinqerisht. Ço dreshin ban këtu njëra? Mirë pafshim, Roberta. Do me thënë... Jemi vetëm ne të dy tani, ja? Përshysh, gjion dhe njerë me ndoj si mund të përfondoj të vëta. Që më e jemi? Në në Mars. Do të... E sa të shë dhe për në qërshori? E tre muaj. E tre muaj do të desi? Po.
Po ikën ti? Po. Po pse po ikën? Në mamë dhe sushi. Një darkë aty jashtë. Se sot nuk është sot. Bëfshi qef. Faleminderit. O Sara. Po. Ta nuk janë të këqinj. E kam dhe njërë gojën e rënd me ata që nuk i njojnë, po... Po, nuk kam asnjë lloj interesi që të njojmë shumë. Të t'nimoj me këto qesat? Jo, s'ka qenë, nuk ka qenë, bajo. Besoj, do e shtrofshi tavolinë sot. E bëjmë ka që për shoqërinë. Kjo është gjëja që urej unë tek shoqëritë e tjela. I bëjnë një qapë finit, po duash edhe eshe më vonë. Ta ruan dhe një javë. Vërtet? Interesante. Okej. Okay. Kyse lërë dhe këta. Shiko, do futër se dy shishe verë të barë të pekori ferë të okej. Okay. Ines, qa bënë? Më falë. Një nga ta gota t'iku. Sara më duket. Iku për fare? Iku, ishte jashtë në valigja. Sa po fitoj respektin tim. Kujdesi t'u putë qafa. Nuk e frikë mos shikon France. A të dua. Merë dhe ti një, më gjë mua. Ose i diçke, ta bëjë në dhurat. Po jo, mësë është në vërë? Merë, Endi, merë. Këto ditë ke nevoj më shumë se kurtë kërsesh. E! Po, si t'u për babi? Ste që ka gjëgjë i lirë? Asgjë. Asgjë. I dhem pak qafa. Dua të ndajem. Edhe jo prej Endit, betohem. Po normale që jo prej Endit, se me Endit nuk e asgjë. Fiksojë në tru. Dy pika gjeni hove. Për në fundit hojgjë patentën, të kujtohet. Unë mendoj se Endi nguron nga që unë jam i lidhur. Mendoj se po të ndahem, do ta kem më të lehtë. Shiko, mos bëj skena kot për qëndroj afër Francit. Para se t'i jap kjo çmimin që ka për orë. Quna do duhem me gjithë shefët vazhdoj e biseden, po janë prioritetet. Okej, më falë. Te për vonë. Sara iku prej teje. Iku i tesh? Mhm. Okej, se e ktheon direkt. Do t'a dhjesë së shmëkisht tani? Okej, tharë se e ktheon. Ejo, Endi. Kemi një pjesht vogël që po endet në përborëve të mume. Do që t'iki sepse nuk na gjeka vedin këto. Time që ja din ma mirë gjuën klasës punëtore. Pse nuk bën një përpjekje ta kthesh, e? Me këtë rast e fiton për tanë natën. Edhe unë rri rahat me shoqin e saj. Në të gjënë, Sara po ikën. Duhet të shkosh ta kthesh ti me qënë se i edhe i zoti shpisë. Pasaj nuk ka asë makina në të orë. Ku është ajo? Është jashtë? Iku atje jashtë e ke. Okej, okay, ndosha është më mirë që të shkoj të atrasë në lapje. Si që shikon ka njërës më të interesuar për Sarën e cila... fatkejsisht nuk kënë shi edhe mija. E di, e di. Ty ma shumë të interesojnë gratë e tjerëve. Për të risat tjerët nuk i mbajnë dotë. Qëfar duke bërë? Pyet Francin se na çau trapin. Ndo është nga që ke një precedent për shëmbull? Që nuk ti ka e shursyt një sekund që ku ke ardhur.
Po ta them këtë sepse e njoh Jessica. Edhe di se si bëhet kur pi. Kështu që për mendimin tim më mirë pica të filloj festa. Mbaro çka ke për të mbaruar edhe ik. Fal. Ti pa hajnat me mua dhe ne? Pse? Do shto sepse bashkëshorët ju t'i ardhëshëm po vrapon për t'ka për Sarën. Kam bërë 8 telefonata deri tani, 8. Edhe gjithë më trajtojnë si kur kam korona dhe do bëjnë në një vrasje masive. Prandaj po të them që e ke të kotë. Hajde! Jo, Tesa, kam vendosur. Alo! Qa bën? Më falë. S'pas ka frena kjo? Mos prisë edhe timon. Më falë. Ti shmirë dikë shumë një dëshirë për ta bërë. Mirë pra, hajde më shtu deri në qendër. Pse do ikësh? Se kam një shoqe idiote dhe unë si Karen e ndjek nga mbrapa. Si çfarë? Karen. E kam shpikur vetë për mos thënë. Ajo. Po je sigur që do gjesh makinë tani? Është edhe karantinë. E di, po të them të drejtën, jam më i shet këtu se sa në shpinë e burrit huaj. Okej, pra edhe një herë. Unë jam po ikni. Studioj për business management në Londër. Jam edhe fan si kësaj unë. Ke parë ndonjë? Jo. Okej. Ty sa ndjen edhe unë jam komplet si kletë tani. Okej. Koleksionoj çorape. Dhe ja ku u bëra zyrtarisht Mr. Karen. A ke shumë palë? Mbi 100. Okej. Okay. Sara, nuk koleksionoj asgjë përveç situatave idiote. Edhe studioj për kostumografi. Ah, kostumografi. Kështu për filma, teatro? Po, filma, teatro, fest Halloween i pus në eci. Kështu që në qëtë se ke në një fest në temë Star Wars, e di ku të më gjesh. U farë atërë. Qa po bënë? Po ta bëjmë ftesën tani. Hajde. Okej, okay, po deshe mund vazhdojsh se dishe dhe ke deri në fund, po... Ki parasysh që për pa kalon Fredi? Kush? Fredi është një arri i mumë që jeton këtë zona. Dallë është ti! Zemra, që po bëjete? Sara, do të ti këta. Pas ka emër kjo goca? Okej, okay, Sara, kalosh bukur. Hajde, Sara. Ku ti ke? Të më falje se më duket si kur i bëra barë. Po ta kishtë menduar mirë këtë pjesë, edhe tri aty ku të takon, nuk do kryojsh në këtë situata. Nuk ka si situatë, dreqje mori. Ej, qa bëhet? Kam bërë një super mix. Papam! Sa mirë. Ke parasysh ti Hotel Cost për Darkën? Po, e ka shumë parasysh. Po ti më burga, do të ndërhysh. Pi, bir, pi. Të kam ba me paranoje. Po unë këtu isha të ngonë në burë. E se varë, jo. Hamo, ja ktheve shoqen Robertes? Po, unë gjithë si për në. Po, sa mirë. Po, po, ja këtu e kam. Ta, FaceTime-in ta shosh me video. Hej! Kanë qysh 15 vjeç bashkë. Grijem pajtonë, jam basi burë e grumë. Vitin tjetër e tekun që ka dasën. Okej, okay, unë pun qitem latë masarën. Shiko, Roberta. Mbaj pak. A do më thush diçka? Me që shbana fajnë. Ti pse e këtu? Shikam. Nuk e di se ku do dalësh me këtë, po kam frikë se të kanë bërë pak dëm ato historitë me babain tënd. Tani, jo çdo gocë që se nje, dhe që s'ka lekun tënd, është o hajdude o ku. Ka dhe nga ato që duan të pinë, targëtohen, dhe mos u çaje trapin me pyetje që i bën minut pas minute. Okej, okej, më fal.
Po, dyshimin e kam vetë skeç, kështu që me lejen tane, unë do vazhdoj të kontrolloj prapë për ty. Okej, më impresionon me burimet e tua. Unë nuk thash të një gjithë të keqe që të nga ndjesin. Ke Francë si 2 metra lartë. Pse u zhduke ashtu? Shukëm që. Ke dash vetë në shkruash për? Për që vëtë shkruhe që? Ti nuk e vetëm. Okej. Okay. Në kuptova. Po këto e kemi në dorë. Qartë. Për jo tani. Se thua, mund të largohem që të vitë e nesher? Zemra? Je njohë me Gjesin? Gjysë ma jame. Qa do që të nolen se nuk i dhjetë jetë, unë prap të Gjesi këthejem. Sa vite keni bashkë? Ne kemi 3 vjetë. 3 vjetë. Do më thonë do martoheni. Herët është. Normal, normal që do martohemi. Gjithsesi s'ka ku gjendje më të mirë se unë. Apo jo, shpirt? Po, ti nga u njohë me Johanin? Në Instagram. Më tërhoqi fakti që merret me muzikë. Mua të më fali pak. Të pëlqejnë dy gocat se? Oh, shpirti jem. U bane gjeloze ti? Jo, thjesht, duhet të them që rilirëshëm, të me thënë, unë jam okej. Okay. Pse shpirt, ku do shkoshti, a? Në asë një vënd. Thjesht, duhet toja që më së vinë si klet, se unë e di që ti e ke vetëm argëtim. Bravo, shpirt, ashtu e kam. Po ti kujdes si flet me tjerë, dhe sidomos në syta ti. Kasem, brave. Për çfarë ke? Shpirti, jam edhe veti. Ki kujdes. Okej, okay, ma pa merak se kam një peshë. Edhe përgatimet kujdesem unë. Ju puthin fort. Ciao. Shiko. Të më falësh nëse e të prova. Thjesht nuk mund t'i me mirë me njerëzi që nuk u zë besë. Ato s'u bën asnjë gjë të keqe. Ti pe dhe veç që Sara donte ti këtë. Nuk është nevoja t'ja përmendësh kaq shpesh emrin. Pastaj e parë si u lirësitë derisa e ktheve. Shiko. Mendoj që duhet të flasim. Tani kemi shtruar tavolinën. Ta mbyllim këtë darkë me nder, si thua. Okej. Okay. Është më mirë gjatë fesë, se gjithë do kemë pyre dhe mund të jetë direkt laptop, se tani nuk e bëj dorë. Jo, se bëj është bëndë sigur, pa me akë. Do ba, kanë artë edhe njerës të huaj që bëj të nuk i një, këshu që... që më të ndodhë në një gjë, më të anë ata. Okej, se të zhjithim, pa me akë.
qëllë se do e ndarkë. Nuk më hajtë. Sara mos u përgdhel kotë. Tani ndaje mendjen që nga këtu nuk e ku shkon. Sa shkodi wirelessi tu? Nuk e di, hajde se i pysim poshtë. Varja, se s'dua gjë prej këtyre. Kam juthin unë. Më falë qaj duke bërë? Asgjë, po rri këtu, po presë të më zëri gjumi, edhe kur në baroj këtë makti, më zjo. Okej. Ej, më brishe lojën! Qau edhe mos u përgdhel kotë, mos u silë si kalama. Për me te për ty veti zoti shpistri futi brënda. Po, edhe u tregua shumë i mirë. Unë më thënë, unë e mendoja ndryshe si ata tjerët. Paj nuk ishte ashtu. O, oh, sa romantike. Po prapo, pas të erdi ajo shtriga e Salemit, edhe gati sa zëftish ku pa Bojkenin me valigjen ti me ndorë. O, oh, pas ka emër kjo? Edhe më kute pikër ishte arsyen sepse doja ti kjo në ratë parë. Budalajqe. Për deri sa ti e ke të rëmbur, duhet të zbresësh. Shpia nuk është e asaj. Pavarësi se po vdest këti qik pjes, po për deri sa Bojkenit të futi brënda, do të thot që a i do të që ti tjesh këtu. Përfshi edhe Kristelën, do më thënë tjeshe para bakë me tjerët. Gjalpi. O, oh, faleminderit. Ka ndonjë problem? Gati ja nisësh me ju. Por mirë se na erdhët. Zuar. O Jon, pse si ula fërshoqes tanë? Ajo për ty erdhi. Mos u shqetëso. Kemi një natë të gjatë përpara. Joani si nipi i Petritit, pret të përcjell shumë vajza. Po më shumë pret se të tjerë përcjellin. Apo jo, Fran? Bojken, po të shpis patëm probleme me këtë kohën, kështu? Pyesim të më mirë se babi Endit është drejtori i madh i grupit. Faktuat se jo. Ka humbë avionin nga korona? Po, humbi avionin Miami. Pa ku ka humbë njërë plako jo që të humbi tani? Pra shko sa ka babin tim? Pra shko sa ka pas, do thush. Pse? O Endi, pse se thu ta mano, burre, a thu se kur që ka? Qa du dhe tam? Baba Endit ka andur heqen. Vërtet? Ajde, boku, se s'prish pun. Petriti, e ka një svet prit zeros. Ku po e prish pun Petritit? Se po i ki lirë se vjen Arbeni. Po i Arbeni. Vjen Gjesi. Ishte i lodhur. E vendosi vet. Dhe në gjë për babin tim që duhet a di dhe unë? Ora, mord veshu që do legalizohet mbjellja e kanabisit medicinal. Do e jepen licencat, po shumë pak do e jepen, është garë shumë e fort. E, do legalizohet me vërtet? Kam përshtypjen se po bezisin pak edhe gozat këtu me këto muhabete. Se mbasin nuk i marrin vesh. Po, ke drejt. Sara, me që të merresh në shtëpisë ty? A, jetoj në Greqi. Babi është saldator, ndërsa mami jep leksionet gjuhës shqipe privatisht. Qaj saldator? Ka babi në plotë si ata. Jena ata që rinë me maska edhe në gjithin hekre me një gjë që lëshon shumë dzidza. Po e kam prasush. Po në qëfse do i kemi shofim, te e kula që po bën babi në qëndër. E shpjegoj shumë mirë shoqja besoj. Po ta kitë biznesin e ti e shumë mirë se ata kanë gjithmon punë. Endi, i herë shifë si mundësi për babë. Në të në burë mja. Franz, bolla burë. Qa keni ju dy më bla? Po pyet për atë se mendon se duke i net mrapa bythe plakut vetë merr vesh nga biznesi. Unë e kam pranuar mi net mrapa ti, okay? Ai ka mush 4 mandate ndaj me ditë. Edhe s'ka burr në anë çek. A ka mundsi ta ankë darkë të qet? Si thonë, bëjmë dot. Pa ke drejt. Kjo ndja shumë e lezetshëm kur. Bat, bat, sot çap. Hajde me mua. Me ty e kam Francë.
Për të prove, Franz. Që ka se? U mërzit e përhendi? U rejtë, sa. Ta një do rritë të më bëmë. Më falë në pak. Do marrë përsh pak telefonin të më të më qaj, do. Të marrë pak mamin. Po ju lëmë në paqen tuaj. Shqip qa bërë, se e kam fiksim kur të rënë këtë vlajë ati malë. Për qa po gënjim ka? Se se thu boku ta mame? Qa ti them? Si lirë nuk dha dorheqen, për i ku sa Petriti u fut për licensën e kanabisit. Ma bime kanabis? Të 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 qeni shtrit, ma bërë. Që dhe ka i me kanabisit? Ka lidhje leku. Gjohë, gjohë. Edhe i lirë i ku se na u lau. Pikrisht i tesh. Ti mund është me ahangu këtë. Bravo. Kemë ato një? Ka që kisha? Shiko, unë mendoj që tohet mua bete mi disi lirët edhe babi tim. Që që lëmë ta atë hajt ikim. E që në qam trapim, këta këtë mua bete ka një. Johan, Johan, do të pishtë një gjë? Jo. Dhe gjë kushke Roberta? Unë du me të një mu me një ose qatë fund shpi. Qa jo duke folë mu, plak, se nuk përmë bashkë para? Ti e di që s'kam pas shef asi herë. Ti e di që mu asu plas trape se qa më nëndi. Do t'a gjej, ka që po them? Do merë me ty me ty tatë, se di shumë mirë që e ka boj pjesik. Rejlo! Kse se? Do t'a disim fare? Për këtë ka ardhë thu? Jo, po dyshej se i këtu ka ardhë me një qef shumë malë. Ne i se mylla. Okej, okay, qoftë me kaq. As nuk e kisha ndërmend vija, në fakt, po... është dikush që u gëzua shumë nga ardhja ime këtu. Ti jam shtu para! Ti jam shtu para! Hadi këtu! Franci, indi mjaftë u pasi 12 vjetë! Qo, qo, hajde! Hajde ta shi qo! Mi që pishu ta volinë, për mos afrishit gjithë darkën, d'akor? Jasi. Më trëmbe. Hajde, hajde. Boj këni u ka apur dërën dhe vlerësojnë një dreqe mori. Ikdi që të somni. Hajë qëtë qafet! Sa po e bërë vetën dyshuarin kërësorë. Bravo të qoftë. Ullë, të në të mojë më. Do pimë sonte? Sa duaj. Hajë! Hajë! Si ishtë ajo? Tripi, tripi, ma këdhi, ma këdhi, he! Ma këdhi, tripin! Tripi, ma këdhi, ma këdhi! Ma këdhi, tripin... Të ndrëm pak? Aha, tripi ma këdi, ma këdi. Të këtë po vija, ku ishe? Ma të kërpa këtë vidjen. Për që e do këtë ti? Ta kem, super shërë. Si ta kesh, kjo është gjë private. Ta kem, akos për qef. A ta të ftojnë të këtu edhe ti bën video? Pa leje. Më falë, pëse qa ka? Do ma kalësh pa të lutem? Jo. Po të lutem të shi. Më duhet ajo. Dole fiksa të ku po prisja. Për qëfar duhet, Roberta? Ok. Do t'a javë në qofë se më thua pëse e ke bërë. Varet se sa shumë e do, do më thënë. Ok. Filumova për mamin. Ok.